Shikues ndëruar Talpo Televizion, ju përshëndes, ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Në muaj vjetor të vitit që lan pas janë regjistruar 105 aksidente në Shqipëri. Numri i të aksidentuarve, të vrarë dhe të plagosur rezulton të jetë 120. Aksidentet rrugore në 79% të rasteve kanë ndodhur si pasojë sjelljes së drejtuesit të mjetit. Në muajin dhjetor të vitit që lan pas janë regjistruar 105 aksidente, numri i aksidentuarve të vrarë dhe të plagosur rezulton 120. Aksidentet rrugore në 79% të rasteve kanë ndodhur si pasojë sjelljes së drejtuesit të mjetit. Numri më i lartë i aksidenteve në këtë periudhë është kryer nga grup mosha 25-34 vjeç, duke zënë 28.6% të totalit. Numri i aksidenteve rrugore për këtë grup moshë është i njëjtë me numrin e aksidenteve rrugore në dhjetor të 2021-shit. Instat raporton se në vitin 2022 numërohen 1165 aksidente rrugore. Numri i të aksidentuarve është 1599 persona. Bashkitë dhe ministritë kishin në fund të nëntorit 163 milion euro borxhe ndaj biznesit dhe qytetarëve. Këto detyrime janë rritur me 20% për gjatë një viti. Ministrit ka në total 77 milion euro borxhe, ku dominojnë ato për ekzekutimin e vendimeve gjyqësore për largimet e padrejta nga puna dhe investimet për punë publike. Bashkitë dhe ministrit kishin në fund të nëntorit 163 milion euro borxhe ndaj biznesit dhe qytetarëve. Këto detyrime janë rritur me 20% për gjatë një viti. Ministrit ka në total 77 milion euro borxhe, ku dominojnë ato për ekzekutimin e vendimeve gjyqësore për largimet e padrejta nga puna dhe investimet për punë publike. Të dy këto zëra kapin vlerën e 55 milion eurove. Në krahasim me nëntorin e vitit 2021, detyrimet papaguara janë rritur në këto zëra 50% në këto zëra, edhe pse qeveria ka siguruar më shumë të ardhura dhe ka përdorur më pak para për investime në raport me planin. Ndërkohë, faturat e papaguara janë rritur edhe në pushtetin vendor në vlerën e 86 milion eurove, ku sipas renditjes Tirana, Kavaja dhe Vora rezultojnë për zhlind më të mëdhenjë. Detyrimet e përgjithshme për të gjitha bashkitë u rritën me 10% në raport me vitin 2021. Është zhvilluar në Teatrin Zini Isakun Gjirokastër koncerti instrumental i violinistit Stefan Xhori. Art Dashësit Gjirokastrit patën mundësi të ndiqni violinistin e njohur nga Gjirokastra, i cili riktheu tingujt nostalgjik të violines. Është zhvilluar në Gjirokastër koncerti instrumental i violinistit Stefan Xhori. Eventi zhvilluar në Teatrin Zeni Isaku, ku përgjatë mbrëmjes artistë Gjirokastrit patën mundësinë të ndiqni violinistin e njohur nga Gjirokastra, ku i cili riktheu tingujt nostalgjik të violinës. Ai luajti në violin dhe një pjesë amanet prej teatrit krah artistëve lokal dhe dhënësve të shkollës muzikore në Gjirokastër. Janë sigurisht të ndryshme nga koncerti i parë për dy arsye. E para që sapo përmendët, që ishte një nder i madh për familjen tonë, që nderuan babain me titullin qytetar nderi. Por njëkohësisht edhe emocionin ndaj kësaj skene me të cilën jam i rritur këtu 30-40 vjet më parë. Dhe jepnim, sikur se e përmendat në koncert, ndoshta një herë në muaj koncert artistik nga shkolla e muzikës. Kështu që ndjeva një emocion shumë të veçantë. Sigurisht ka ndryshim një disi artistik aty ku jetoj, po edhe ajo është dhe puna që bëj, me një disin që gjej këtu, sepse sigurisht kanë ndryshuar rrethanat në të cilat unë jam rritur, por jam shumë i gëzuar që të paktën me këto dy shoqet, dy mozat, kemi qenë në gjendje që të paktën për 6 muajt e fundit të japim dy koncerte. Ndoshta kjo kontribon sa do pak në jetën artistike. Sikur se dhe thash në fund të koncertit, jam gati të jap një koncert çdo herë që do vi këtu, po sa herë do vi nuk e di, ndoshta një herë në vit, ndoshta dy herë në vit, një herë në dy vjet, desha të thosha. Jam gati në qoftë se, sikur se dhe thash, shoqëruesit ose ndoshta dhe organizatat tjera më të mëdhaja, ndoshta mund të vi edhe me më tepër çfarë quhet personel artistik, ndoshta një kuartet, ndoshta një trio.
Kuadri ligjor u mundëson tatimeve që të mbledhin me forcë të durimet e prapambetura, por gjatë vitit 2021, 7% e këtyre përpjekjeve për argëtimin e tyre ka qenë suksesshme. Shifra del në një raport auditi dhe kontrollit lart të shtetit. KLSH thot se masa shtrënguese përmes bllokimit të llogarive bankare të bizneseve debitore është aplikuar në 48.000 raste për një vlerë totale prej 570 milionë eurosh borxh. Arkëtimi është siguruar në të paktën 45.000 raste, por duke arkëtuar vetëm 39 milion euro ose rreth 7% të detyrimeve ku është aplikuar kamas shtrënguese. Mbi 10.000 kanë qenë përpjekjet e tatimeve për të arkëtuar detyrimet përmes vendosjes së barrës së sigurisë. Shuma totale e detyrimeve në këtë raste ka qenë 902 milion euro, nga të cilat vetëm 1% janë arkëtuar ose rreth 1 milion euro. Një pjesë e mirë e këtyre detyrimeve konsiderohen si të pambledhshme për shkak të falimentimit të bizneseve. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka këshilluar fshirjen e borxhit të grumbulluar nga biznese jo aktive. Në 2020 vlerësohej se borxhi i bizneseve jo aktive të tatimet ishte mbi 700 milion euro. Partia Demokratike ka deklaruar se Kryeministri Edi Rama po urdhëron ligje me porosi për t'i dhënë një mandat të dytë aleatit të tij politik Skënder Gjinushi në krye të Akademisë së Shkencave. Përmes një deklarate për mediat, deputete Sina Zhupa PD theksoi se mandati i Skënder Gjinushit është i pavlefshëm pasi nuk ka marrë dekretimin e Presidentit të Republikës. PD shtoi gjithashtu se Kryeministri kërkon ta zgjasë këtë mandat antikushtatues me ligj, duke depozituar në kuvend një ligj për kapjen e Akademisë së Shkencave. Një njeri që preti ndërpritet mandatin nga gjykata kushtetuese pas simpatie të Partisë Demokratike po lëviz gjithë fjet politike që të siguroj në mënyrë po antiligjore një mandat të dytë. Ligji është bërë pikërisht për të shmangur mandatet e përjetshme dhe siguruar rotacionet e krerëve të institucioneve të pavarura. Këto po shbohen me ndryshimet që kërkon Partia Socialiste. Akademikët meritojnë të kenë një akademi të pavarur, një akademi që bën shkencë, meritojnë të zënë të pavarur drejtues të tyre dhe mos të ndërhyjë kuvendi për të paracaktuar mandatet e radhës për një njerëz që nuk e lëshon karrigen e akademisë, siç bëri dhe me të partisë që mbajti derisa ia shiti një akademiku tjetër. Ka thënë të tjera në deklaratë Ina Zhupa. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. I dërguari i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin ka thënë se Serbia nuk mund të anëtarësohet në Bashkimin Evropian pa e njohur Kosovën si shtet. Në një intervistë për gazetën serbe Nova, Sarrazin u shpreh se hyrja e Serbisë në familjet evropiane është e pamundur dhe pa lirinë e medias dhe demokracinë. Ne nga Gjermania kemi patur gjithmonë qendrim shumë të qartë për këtë çështje përpara përfundimit të procesit të normalizimit të marrëdhënieve ku Serbia të vendos për anëtarësim në BE, njohja e Kosovës do të jetë pjesë e procesit. Sarrazin deklaroi se BE është udhëheqësia e negociatave mes Beogradit dhe Prishtinës dhe është e domosdoshme që palët të arrijë një marrëveshje mes tyre. Bashkimi Evropian ka konfirmuar se më 20 janar përfaqësuesi posaçë për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, do të udhëheqë vizitën e diplomatëve të huaj europian dhe amerikan në Prishtinë dhe Beograd. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka shprehur zgjimin e tij në marginat të mbledhjes zyrtore të Forumit Ekonomik Botëror në Davos për mungesën e tankeve të mjaftueshme nga disa vende perëndimore për të ndihmuar vendin e tij të mbrohet nga Rusia. Në një video mesazh, Zelensky kritikoi vende si Gjermania, Polonia dhe Shtetet e Bashkuara që hezitojnë të ndihmojnë Ukrainën me dërgimin e tankeve. Zelensky u ankua për mungesën e armëve specifike dhe tha se për të fituar luftën ne nuk mund ta bëjmë atë thjesht me motivim dhe moral. Për muaj të tërë Ukraina ka kërkuar të furnizohet me tanke të rënda, duke e përfshirë tanket amerikane, Abrahams dhe tanket Leopard 2 të prodhimit gjerman. Por udhëheqësit perëndimor kanë ecur me kujdes. Kancelari gjerman Olaf Scholz, duke u përballur me presionin e rritje për të dërguar tanke luftarake, shmangu një pyetje rreth temës të mërkurën, në vend të kësaj, duke përsëritur se Gjermania ishte një nga furnizuesi kryesor të pajisjeve ushtarake në Ukrainë, duke ofruar sisteme të mbrojtjes erore dhe transportuese blinduar të personelit.
Asambleja e Bashkimit Evropian ka bërë thirrje vendeve anëtare që të mbështesin krijimin e gjykatës speciale për të gjykuar çdo krim lufte të agresionit nga Rusia në Ukrainë. Rezoluta jo detyruese u miratua me 472 vota pro dhe 33 abstenime në Parlamentin Evropian dhe nënkuizoi nga dëshmërinë e presë për të siguruar që Moska të sillet përpara drejtësisë për pushtimin rus të Ukrainës. Legislativi i bëri thirrje BE-s të punojë në bashkëpunim të ngushtë me Ukrainën për të kërkuar dhe ndërtuar mbështetje politike në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s dhe forume të tjera ndërkombëtare për krimin e gjykatës speciale për krimin e agresionit kundër Ukrainës. Thirrja erdhi pavarësisht se krye prokurori i gjykatës penale ndërkombëtare tha se gjykata e tij ishte në gjendje të trajtonte në mënyrë efektive krimet e luftës të kryera në Ukrainë. Kemi mbritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndajmë këtu. Mirpafshim.